një ditë me qiell të kaltër dhe me diell pranvere, udhëtoj në veri të Shqipërisë dhe jam saktësisht në Trojet e Zadrimës. Destinacioni im është njësia administrative e Hajmelit, një njësi bashkiake me disa fshatra satelitë rreth tij, Nënçati dhe Ulet, Pistulli, Paçrami dhe vet Hajmeli Qendër. Bi Hajmel gjendet mali Shtiqit, 650 metra mbi nivelin e detit, dhe në mal mbi 850 shtëpi me rreth 4000 banor. Populli i kësaj treve quhet si një popull i urtë, punëtor, paqëdashës, siç do të mësojmë pas pak. Ndër shekuj, Hajmelësit kanë qenë artizan dhe armëtar të mirë, dyfekësh dhe pushkësh me qarqe, si në Hajmel në asnjë zonë tjetër të Shqipërisë. Po ashtu në Hajmel janë të njohur gurgdhëndësit, mjeshtrat e punimit me dru, të çiftelive dhe instrumentave të tjera popullore. Ju përshëndes, miq, pra jam në Hajmel, në zonë e banuar para mijëra vjetësh nga banorët vendas autokton këtu. Një zonë me shumë tradita, me shumë histori, me shumë kulturë gjithashtu. Në këtë vend, mjaft pushtues, mjaft sundues, janë përpjekur të ndryshojnë karakterin, zakonet, traditat e këtij populli, por nuk e arritën dot. Këtu kanë vënë gjumën e tyre ose kanë shkelur pushtues që nga kohë e Bizantit, më pas slavët, Venedikasit, për të ardhur pasaj tek pushtimi i egër turk ose i muslimanëve turq, deri në shekullin e pavarësisë, të cilën Hajmeli e fitoi ashtu si gjithë Shqipëria në dorë të vitit 1912. Por nuk jam sot këtu për të bërë historinë e mirëfillt të Hajmelit, duke qenë se jemi në prag të sezonit të verës, të sezonit turistik, pra jam këtu për të folur për traditat artizanale të Hajmelit. Me Leonora Prengën, mësuesin e vjetër dhe drejtoresë e shkollës së mesme të përditshme në Hajmel, takojmë së pari. Hej, mirë dita, përshëndetje. Mirë dita, përshëndetje si jeni. Unë jam Agimi, që kemi telefonuar. Prenga. Dhe kemi rëndakur që të realizojmë një mision kushtuar Hajmelit tuaj. Oh, është vendindja juaj, Hajmeli? Pa tjetër, Hajmeli është vendindja jeme, është shumë e doshton. Është në zemër të Zadrimës, ku Zadrima është një mrekulli e natyrës. Me toka pjellore, të begata, të miela me uli, me vreshta, me kodra, me fusha me dridh. Nuk i mungojnë mali, mali shic, lumejt, luginat, dhe kjo bën akoma edhe më të veçantë. Nuk kujtoha sepse kam lexuar e dashur Leonor që ky popull për qindra vjetësh ka mbjell ullirin, ka mbjellur zazavatet, ka mbajtur baktin, po, dhe kështu ka mbjetuar pra ndër shekuj, duke qëndruar brenda familjes së tij, por natyrisht duke dhënë dhe duke marrë edhe në fshatrat të fqinja. Patjetër, patjetër. Hajmeli është një qytet e hershme me plot histori. Si kuror, qëndron mali Shic, që është quajt edhe ora e Zadrimës. Është quajt edhe ora e Zadrimës dhe nga maja Shic shikohet komplet Zadrima, jo vetëm Hajmeli, po krejt Zadrima. Një vend me plot histori, ku menohet, pra dhe i themi që është qytet e hershme, menohet që kanë jetu në dy mal dhe në tur, banorët e hershën të asaj kohe që janë quajt lekokajt, që kanë ardhur prej Kaboshit, Puks, kështu menohet, edhe shumë fise tjera, por në një periudhë kohet kërra një mortaj, koler, atë quajt, ku janë shfaroz. Dhe një fakt interesant është që pikërisht në dy mal, në kohë të hershme, janë marrë dhe dhanë 15 njëse. Një fakt shumë interesant. Hajmeli është shumë i njohur, shumë i shquar për dasmat.
është një monument i veçantë kulturor, dasma zadrimore, pamundën e me quaj dasma zadrimore, ku këngët e saj janë shumë të veçanta, qoftë në mesazhet që përcjellin, po kështu edhe në kohën kur janë kënu, sepse janë kënu dy javë përpara këngët e dasmës, me fjalë për djalin, për është martu djali, sepse për vajzat nuk janë ba, do më thanë, këta rituale, po kur është martu djali, kanë fillu këngë dy javë përpara. Dhe e entja thirtëve ka kënë shumë e veçanë, ko i Zoti shpis ka mlau thirtët, kanë luftu Krishtin, edhe ju ka të regu sepse i ka thirtë, dhe këta kanë shku janë kënë edhe thirtë, edhe martha. Kur ka pas, do më thanë, bia, shpije që janë kënë me fëmijë të vegjel, ata kanë pas edhe me i marë, me i fjallë bashkë me fëmijë të vegjel e me artë e shpija. Pa logarit edhe dhëratat e bukrat, se kur umlilëshin masanaj mramjet në darë këthirësat, të regoshin për se cilin familje dhëratat që i kanë dhani, i peshqiri, sapon ose në atë kohë. Edhe nga ana e djalit edhe nga ana e nusës? Nga ana e djalit, veç nga ana e djalit, pa dhëratat. Korsi zezat! Mesazhet e këngëve janë kanë shumë të veçanta, për shembull, ka qunusja telegram o baba vjehër, ma ban odën me tavan, në atë kohë se këta janë kanë kushtet, o baba vjehër, se ta mushi me ta kam, me pasoni, do më thanë. Ose kunoren që pas ka nusja, sepse veshja nusjes zadrimore ka kanë, i kanë veshë familjet e mkamona me i fjallë, ka shumë mrekullina, do më thanë, asetet shumë të bokra, edhe veçanta, edhe shumë të kushtushme. Këtë rekonë në fundë dhe pasurin shpirtërore? Pa, tjetër, se hajmele, përgjësi zadrimë, në fakt, janë populli i urtë, shumë i zgjuar, edhe shumë paqedarës, janë paqësorë si njerëz. Paqësorë, edhe punëtorë, pa tjetër, edhe artistë, pa tjetër. E veçanta, janë kënë kovaqë të hajmelet, që janë qujtë qarkagjind, që kanë prodhu pushken, huten. Po, me gurë stralit, do më thonë për me baqitjen, ashtë një diqa që e kanë pasë mlelë za në atë litë, në atë ko. E janë shqu për këtë pjesë. Por edhe kanë luftu me shumë trimni edhe i kanë rezistu për leqeve, do më thonë, me turkone, etjerë, etjerë. Pushtuzve të huj, po. Bile ka mejt një kangë daku i zefit me shokët vetë, ka luftu me hiqomet. Bini burra, bani gajret, se ka ardita me dek, do më thonë, janë bashku, tanë trimat, që mi rezistu. Për të mbajtë hajmelin të lirë, me hajmelin pa të lirë, edhe me vazhdu historinë, traditat, e kështu me rralë. Janë ardashës shumë, sidomos gratë zadrimore, pasi janë veshë me teshat, me robat që kanë banë vekë, janë veshë edhe burrat, edhe gratë. Pas një artë i pazakonë që mundesh me thane edhe stilisat më të mëjë, me ja pas lakmi, pa tjetër, me ja pas lakmi, ka që me artë punohen, dhe ne do të ashojmë tek një artizanate, sepse vazhdojnë, edhe sot e kësaj ditet punohet. Dhe ne, evenimentet kulturore që i bajmë, si që i kena ba të shkolla, dasme zadrimore i kena ba, disa i herë kena ma pisë, edhe në festivalin e Gjirokastrës, edhe të gura populore, komplet masandaj bashkia e Vaudesit, edhe janë kënë tonë të veshën me veshjet e traditës, me robat komtare. Ju përshëndesë, ju falenderoj për informacionin, por këtu duhet kujtoj edhe një event shumë pikant, shumë militar. Nata e Betlehemit quhet? Pa tjetër. Apo Darka e Betlehemit? Nata e Betlehemit. Betlehemit gjallë, Betlehemit gjallë. Atëherë të shtoj këto, se përderi sa thamë është një qytetë shumë e hershme, këtu ka pas tre kisha. Kisha Eshën Palit, Rushkull, Eshën Martinit dhe Eshën Elit. Dhe tre dita vazhdojnë edhe sot e kësaj dite, do më thonë, por ka mejt e pa prejkon edhe qela e hajmelit, ko është shpia e morgeshave të cilët japi një kontribut të pas dëmëndësushëm në familin tonë. Ashtë për t'i përshmejt e për t'i përgzu, së bashkëpunojnë me komunitetin dhe shërbejnë pa kushte.
këto. Dhe Betlehemi Gjallë është një iniciativë e tyne bashkë me komunitetin e Hajmelit, bashkë me banorët e Hajmelit, të nën fshatit edhe dhëudhlit, pra kret famullis, dhe është realizu një mrekulli që ka kënë Betlehemi Gjallë. Ju lutem dy fjalë tani për artizanatin, sepse nëpërmjet artizanatit ne mësojmë shumë nga historia, nga jeta, nga bota shpirtërore e Hajmelasve. Patjetër, do të flasim edhe për artizanatin vekt. Ka pas familjen boshën Hajmel, mos e kishte vekun brenda shtëpisë, sepse në të bëshin veshët e familjes. Patjetër, punohej me vekt, edhe me kriju dhe të ardhuna, po ma pasonia atyne me arkën që kanë qu, do më thënë paja e nuses, ka kënë ton paj e punume me dorë, nga artizanet e mrekullueshme që kanë ndajnë natën qutë, zgjuar, si thonë, për me qënisma, me ata riza harkatet mrekullueshme, ata buqet kuqe me midise që rall kush i ponan, me qaza, me gryka, patjetër, do të shohim patjetër, lulen e cila ponan, e vazhdon, do më thonë, artin e të punumit me vek, është një mrekulli, ti shohesh punimit e saj artistike, edhe të shumë grave këto, do më thonë, patjetër, bu me shkullë në familje, nuk është vetëm e lula, absolutisht, këtu ka shumë gra që punojnë e bajnë një mrekulli me artin e të punumit me vek. Ju e ndoqët miq, shumë interesante intervista e mësuesës Eleonorës, por e lanë tek artizanati, sepse në përmjet kësaj tradite qindre veçare mund të zbulosh pa fund edhe verat shpirtërore të këti popullit, të Hajmelit. Dhe propozon të ne mësuesët të shkrim në një familje, tek Lula, një mjeshtre vjetër që punon ende në veg. Vegu, kjo vegl popullore, ose kjo vegër që ka transmituar për qindra vjetësh inxhinjerin popullore të veshjeve të popullit të Hajmelit dhe të Zadrimës. Zadrimës në përgjësi, pa tjetër. Faleminderit. Ja, kjo është shpia e Lulës, artizanës tonë. Këtu pra jemi në banesën e shpijës artizanës e Lulës. Po, këtu kina zonjën Lejze. Po. Edhe kjo është një gru artiste. Po. Që i niman edhe Lulës. Po shkojmë tani, tek mjeshtre, tek artizanë. Tani po shkojmë tek vek e Lulës. Këtu, mirë dita, përshëndetje. Si jeni zonjë, a jeni mirë? Me shëndet? Pa prisim e safirë sot. Mjësë të vini, mjësë. Ate së bashkë me drejtoreshën e shkollës, ose me Leonorën, me mikeshën tuaj. Ne duham bërë një vizit në, po që e kështu, sutin e vogël tuajnë. Pa tjetër. Sutin artizanale, sepse në thotë Leonorën që keni... Vesë nuk i keni kushtet e njërë. A i keni një veg aty? Pa tjetër. Shkojmë atere? Hajde. Dhe ma tregoni. Zonja është besoj? Lula? Lula, kjo zonja vetë Lula. Shumë bukur. Sa e ma është qysh 15 vjeç. 15 vjeç? Më ka fiju baba 15 vjeç. Që ka qenë së dore, po? Kam maj 6 vjet e fiju me. Kam po poje në vetë, më kam su gjyshje, nana. Më në e dhe këto gjithë e vjerën po me të zjetë. A ka, a ka në qatin tuj në Hajmel, vek me dru të vjetër? A ka në i familje? Po, marë ken, po se s'ken, pa, pa. Dhe me së dhjumë, mjeshtre? Me vek janë endur, janë bërë gjithmonë veshët e familjeve në Hajmel dhe në Zadrim. Gjithmonë. Është pra një zanat e të shikuar. Janë bërë? Po, këmishat është e kokja vajza veshë, unë e kam bërë. Boqët vetë, tona gjithë qa me dorë a bërë. Gjithë qa me dorë. Po, gjithë qa. Veshët e vajzave, veshët e nusëve dhe të zonjeve, veshët e fmive, por dhe veshët e burrëve? Po, po, misha burrësh, janë ba, edhe mështë t'i kurë, po, si maskrahina. Po, si maskrahina. Kjo është një mulejs të volinet, shtërujt, i themin e, në Zadrim, e punuar me shumë artë,
veç grat tona, zëdrejmore, si puna lush, din mi bo këta mrekullina. Gjithçka e punume me dorë. Këta zëqët këta motivet e bukra. Po. Janë të veçanta, shumë të bukra. Krejnat, quen janë krejnat. Janë motive zëdrejmore. Motive zëdrejmore. Të marrë gjitha nga natyra. Të marrë nga natyra. Pra, pestet, si zadrim, me thëmë, përmësohë nga natyra. Me diçka të bukur esoj në lëndimet e zadrimës, e sjedin të këto punime. E sjedin të punimet mrekullueshme, edhe i pasqyrojnë të gjitha këto. Edhe një diçka e veçantë, këto i kanë përdorë muneset e tavolinave gjithmonë. Gjithmonë, kur ka ardhur dikush miku në shtëpi, nuk ka shtruar tavolina pa këtë shtrojtë dhe pa msallët, pecetat, te kurosën e bukur, punume nga mishtre. Ajo që më bën shumë përshtypje, Lasur, është përveç kolorit të ngjyrave, edhe përsosmëria e punimit në veg, sidomos e veshjeve të familjes. Veshje e fëmijëve, veshje e vajzave, e vajzave kur akoma s'kan shkuar tek burri. Veshje e nusëve, si shtatë ju, veshje e zonjave, po kështu edhe e djemve të ri, e burrëve që bëhen gati edhe për luftë dikur. Patjetër. Veshje të jashtëzakonshme, faktikisht. Që tregojnë për një pasuri të madhe shpirtërore të zonjëve që punojnë në vetë këtu në zadrim. Dhe përveç kësaj këtu, se në hajme lemi këtu. Patjetër, në hajme. Më shpjegoni pak po, edhe nga veshja e vajzës po. Kjo është këmish harkate. Po. Mish harkate. A po dhe më tregoni, po. Venoje kjo këmish, sa me arka shpunu. Po, është vërtet. Gratë e moshme e tesh. E punon në vek. Po, në vek absolutisht. Lëndë e parë, çfarë është? Lëndë mënafsh. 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 Kjo këmish ka qazat, brykat, qazat, të këto që të sonat. Sa bukur, ozo. Po, je lejko. Shka përmine që përveç vekut, ka dhe qëndisi të bërë, da? Ka dhe qëndisi, edhe qëndisi. Tu arë dhe arë të sonave këto. Riza. Po. Riza mund një mosh, është harkatë Riza? Me lezer. Kjo është riz me lezer. Ja të regoni një rrëtë dhe para kamerës, e shumë interesantë dhe kjo. Riz me lezer, po edhe rrëtë për rrëtë. Riz me lezer. Me lezer. Po. Vetëm veriu përdojnë një shprejnë riz. Riz. Shprejnë mesme dhe jo rrëtë. Riz që kojnë edhe peshqirë, po riz. Riz, po. Zatë i morë një të riz. Ma nuk ka të mundësia për me venohet bukur, se na i venohet i mëryshe, me pen dome, me flokë zi, por nuk i kina të qite të zylyftë quen. E gjithë të si, kemi fotografi që të nga kërë në festival, apo të burë popullore, që e kina pas të dveshje me zylyftë dhe me pen të ndome. Kam të regon të qka ju gëtë në përnor? Qëka kam dodo në dresheku që marësore, për gjithisht, për vestur e deshe të mrekulloshme? Kanë ditur të stilohet edhe nga në estetike. Pra, po është qamive të kokës, kanë pasur edhe flok të onduluara. Absolutisht. Të lydhira gjithashtu. Pa tjetër. Si po është në to. Atëre nuk ka pasur salone pokurije. Si po është në to. Por, gratë, zëdrimore, dhe më thënë i kanë një flok që kanë gjithë kanë zetë, me në gjyrë zetë. Atëre në një manë lulla, si ka kënë qujtë, që i kanë lujë flokë? Me frashën, me karaboj. Me karaboj, pra. Me frashën, e dikosh me dverë. Me frashën, me dverë, po. Shumë interesante. Po, interesante, edhe i kanë lujë, sërse ka kanë shumë rëndësishme. Salone, bukurie, për në familjes me zadrimë. Në zadrimore, a dosh në kene përpry me veshët. Për dasë me zadrimore në folë, po. Pa tjetër, po. Të nësi një rritë i mrekullueshme, i veçantë, që kanë në familje zadrimore. Ndryshë nga disa zonat e krajinë të tjera, pra. Dasma zëdrimore? Ashtë shumë e veçantë. Shumë e veçantë. Shumë e veçantë, të i pas parasysh, gjithë që asikore i përmëna pak ma përpore, po momenti kur nisen krushqit me ma nusen, e si i kënojnë gratë, ula marë o krushku i parë. Ula marë o krushku i parë. Oke. I dyte me halë, ose ka që nusë e telegram, si të thash, që me nusë e banë gadi e në buarë për me të madhë, që e mërë e babin vritë, që e mërë e nanin vritë, edhe kur vjen familje lusja. Që duhen rrujtur, realishtë? Absolutisht. Ashtë një mrekullin, thosht. Ashtë një mrekullin. Ka nga një veçanti, veshja, dasma.
Leonora? Lumë shenë durët lullë. Kjo dhomë, e bukur, me të anë të ngjyra, me të anë të mrekulli, të punu me prej durëve të ujat, artha, ato dhekë, ato të bartin, shpirtin të anë të bukur, shpirtin e zadrimorit. Lumë shenë durët, ashtë një mrekulli. E punu me prej durëve të uja. I meritëm për të nga mësus e Leonora, për mestren e vegut, për lullën. Lull Gjonaj, kështu quhet, dhe me mbresa nga kjo mini studio e vogël e stiluar mrekullisht nga duart e saj të arta, lëvizim, shkojmë sërish në qendrën e qytetit të vogël, të Hajmelit. Faleminderit Lull, miru pafshim, fara ka familjer. Faleminderit. Fara, miru pafshim, edhe ju, Zaman, miru pafshim, gjithë mirat. Shkojmë atëherë. Atëherë, e dasur Leonora, ishte shumë kënaqësi që sot me bujtëm në fshatin tuaj, Tupra, në Hajmel. Falenderoj shumë jam për juve, por edhe për gjithë ata që na mbështetën. Marshkallës këtu edhe nga mjeshtrja në veg nga lulën, Lull Gjonaj. Por tani duhet të zbulojmë pak edhe të pathanat e familjes suaj. Më flisni atëherë. Atëherë, ne jemi familje, kam dy fëmijë. Burrin, vajzën e kam të martume, ka dy fëmijë, kam një mejzë vogël, edhe një nimë vogël. Ndihesh e lumtur? Pa tjetër, është një lumturi e veçantë, e veçantë. Kam kënë edhe dy herë vetë, do më thonë, atje jam kënaqë me nipin edhe me mejzën edhe me familjen atje. Sepse janë? Në Amerikë, jetoj në Amerikë, po okay. Në një skuana, New York, në Amerikë. Djalin e kam infermje. Ai jeton këtu? Unë pa tjetër, djali jeton këtu. Kjo është zotëria juaj? Burri punon me një firmë ndërtimit. Okej. Okay. Po. Kena edhe një dyqan veshmatje, do më thanë. Pason e tjerë përveç mësuesisë dhe përveç mbledhësës së folklorit, perlave të Hajmelit ose Sadrimës. Patjetër. Pasionet tuaja, cilat janë gjithashtu? Pasionet e mia, do më thanë, përveç se baj punën e mësuesit me shumë kënaqësi, më pëlqen puna shumë me fëmijët. Edhe me mësuesit e mi të cilët i falenderoj që përballen me sfida për punën që bëjnë, domethënë, i falenderoj pa fund. Edhe prindë e fëmijëve që na mbështesin vazhdimisht për çdo aktivitet. Por më ka pëlqyer shumë muzika. Kam adhuru këngën popullore shkodrane. E këndoni këngën popullore? Patjetër, këngëtarët e moçëm, domethënë, kam këndu kur isha në shkollën e mesme, në shkollë nëntëvjeçare, në fakt, tetëvjeçare në atë kohë. Këngëtarët e preferuar të mi kanë kënë Lucia Milote, Naile Hoxha, okay. Edhe File Gjelosi, do më thanë që janë kënë okay. Taman këngëtarët e preferuar. I kam ndjekë me knasësi edhe në kohën që isha në zonëse në shkollën e mesme pedagogike, një gjosha me shumë knasësi këngët e tyne. Më thanë, okay. Nuk kam vazhdu, por në për aktivitetet ndryshme ma dhanë mundësia dhe sot ja që onë të drejtoresh në shkollës nërveçare? Shkollë e mesme e bashkuar me Hajmel. Po, emri saj? Shkolla e mesme nuk ka. Shkolla e mesme e bashkuar Hajmel, po. E dashur Leonor, mbetesh kështu siç jeni. Me shpirt për një vajzë të re, me shpirt artisteje. Si profesuese e artit popullor në Hajmel, si mësuese shumë e mirë, pasionante. Por edhe si një nën dhe bashkëshortë shumë e mirë. Ju përshëndes. Faleminderit nga zemra. Ju përshëndes. Faleminderit juve. Qofshi mirë të fala familjes. Urojta të mirat edhe për ju. Gjithë mirat edhe për Hajmelin tuaj. Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit.